Përshëndetje dhe mirë se erdhët të dashur Luan në Letra të Rrëfejnë. Jam Diana dhe do bëjmë leximin e juaj të radhës. Sot është një lexim ndryshe, për çfarë duhet të hapësh syt, Luan. Do jetë më shumë çortim dhe këshilla. Të dashur, kam një shtrirë jashtëzakonisht të fortë në letrat e juaja. Këtu ka përfundim me sukses, stabilitet, marrëveshje, marrëdhënie të mirë, rezultate, vlerësim dhe pavarësi, të dashur Luan. Po pikërisht kur letrat janë kaq të mira, këshilla bëhet edhe më e rëndësishme. Luan, mos e prish atë që po ndërtohet mirë vetëm sepse kërkon më shumë. Më shpejt ose sepse do gjithçka të ndodh sipas mënyrës tënde. Të kërkosh të kuptosh çfarë ke arritur, çfarë ja vlen të ruash dhe me kë ja vlen të ecësh përpara. Dhe një gjë tjetër, këtu ka shumë suksese personale, mos harro njerëzit që kanë qenë pjesë e rrugës ndërsa ti shijon rezultatin. Do thotë janë ca gjëra që duhet të kemi kujdes. Fillojmë me botën. Kërkoj ndjes. Filloj me botën, thotë mbaroje kapitullin, mos rri duke korrigjuar pafund diçka që ka përfunduar. Kjo letër thotë një cikël po plotësohet. Mund të jetë një projekt, një çështje pune, një periudhë lodhshme, Luan, një proces, dokumente, një marrëdhënie me një fazë të caktuar, si diçka që ke pasur pezull prej kohësh. Këshilla mbaroje. Nëse një punë është 95% gati, mos fillo një tjetër para se të mbyllësh 5% e fundit. Këtë janë shembuj që mund të marrë, nëse ke marrë një vendim, mos u kthe çdo 2 ditë për ta rishqyrtuar. Nëse një histori ka mbaruar, mos vazhdo ta kontrollosh nga larg, vetëm për të parë çfarë po ndodh. Dhe sidomos, Luan, mos u kap pas një faze vetëm sepse aty ke investuar më shumë. Bota thot, mirë bëre, tani vazhdo. Ka njerëz që nuk ecin përpara sepse dështuan. Ka edhe njerëz që nuk ecin përpara sepse nuk din kur ta quajnë një gjë të përfunduar. Mos u bëj i dyti. Mbreti i monedhës. Shikoni, është një letër që të jep këshillën, ta them kështu, mos kërko të dukesh i suksesshëm, bëhu i qëndrueshëm. Këtu dua ta sjell Luanin direkt te parat, puna dhe siguria. Në këtë javë hyn diçka më shumë financiarisht. Mos shpenzo vetëm pse hyn ato para. Nëse merr bonus, pagesë, rrogë ose diçka që të jep pak frymarrje, pyet çfarë mund të bëj që kjo të më vlej dhe muajin tjetër. Paguaj diçka, lër diçka me një anë, rregulloj një detyrim, investo te diçka që realisht duhet dhe mos bli diçka të shtrejt vetëm që dukesh sikur je më mirë nga sa je. Të zgjasim këmbët sa është organi, kot nuk e kanë thënë. Mbreti i monedhës nuk ka nevojë për t'u tregoj të tjerëve sa ka. E di vetë çfarë ka. Në punë kjo mund të jetë edhe një person serioz, me përvojë ose pozitë që mund të ndihmojë. Nëse të jep këshill të mirë, dëgjoje. Mos e mendo automatikisht, e di vetë. Ndoshta dhe e di, Luan, por ndoshta ai di një gjë që ti ende nuk e di. Tu të kemi kujdes. 2 të kupës. Shiko kush të takon në gjysmën e rrugës, apo në mes, si themi ne. Kjo është shumë e bukur për marrëdhënie, por unë dua ta përdor, ta them më gjerë. Këtë javë shiko ku ka reciprocitet. Kush të telefonon edhe pa e telefonuar ti, kush të pyet si je, kush mban fjalën, kush të ndihmon kur ke nevojë, kush negocion me ty në vend që të kërkoj gjithmonë të bëhet e vetja. Në dashuri kjo është shumë e qartë. Në marrëdhënie nuk mbahet me një person që përpiqet dhe një tjetër që shikon si do shkoj. Nëse je në lidhje, bëni diçka bashk.
Flisni për një plan konkret, jo vetëm për problemet. Për beqaret mund të ketë njohje ose afrim interesant, por mos u fut me njëherë te a është ky personi im. Lëre marrëdhënien të tregoj çfarë është koha dhe veprimet. Dielli ka letra shumë të forta tek ju të dashur, që nga e para deri tek e fundit. Mos u turpro kur jeta të shkon mirë. Këtu kemi dritë, qartësi, gëzim, rezultat dhe një ndjesi shumë më të lehtë. Mund të marrësh lajm të mirë, mund të kalosh bukur, mund të zgjidhet diçka, mund të kesh më shumë energji, të kuptosh më në fund ku qëndron një situatë. Dhe këshilla ime është, shijoje pa e kërkuar me njëherë çfarë mund të shkoj keq. Këtë tendencë ka Luani. Ndonjëherë njerëzit mësohen aq shumë me probleme sa kur çdo gjë qetësohet është pak në maks, çfarë po ndodh, jo, kjo nuk mund të jetë e vërtetë, nuk në këtë sens po e them. Sepse ndonjëherë gjërat thjesht shkojnë mirë. Mos merr lupën për të kërkuar defektin. Dielli kërkon edhe transparencë. Nëse ka diçka që duhet thënë, thuaj e hapur. Këtë javë gjërat e qarta funksionojnë më mirë se lojrat, ta them kështu. 6 të shkopive. 6 të shkopive pranoje suksesin, për mos fillo të ecësh me kuror në supermarket. E ka pak Luani që ka qef të mund të marrësh komplimente, vlerësim, njohje për një punë, Luan, një përgjigje pozitive, mund të dalësh mirë nga një situatë kur ke pasur konkurrencë, dikush mund të thotë ke bërë shumë punë të mirë, dhe për hir të Zotit, mos u përgjigj, si ishte ndonjë gjë. Dëgjoni, Luan, shikoni ku ju kam këtu, gjithë sikur vërtet po ju vlerësojmë për punën, gjërat, në përgjithësi çfarë mjafton të thuash faleminderit, pik, mos e zgjat. Për këtu kemi edhe qortimin, ta them për Luanin, mos e ngatro vlerësimin me nevojën për vëmendje. Luan, nëse bëre diçka të mirë, shumë e bukur, nuk ke nevojë të tregosh 7 herë ta bësh më të vlefshme. Dhe nëse dikush tjetër fiton diçka këtë javë, duar trokit edhe ti. Suksesi dikujt tjetër nuk të merr asgjë ty. Sepse shijoje pa egzageruar këtë fitore, ta them unë, apo këtë vlerësim të dikujt tjetër. Dhe letra tjetër mëso ta kesh mirë edhe pa pasur nevojë për aprovimin e dikujt. 9 të monedhës, kjo është një mbyllje fantastike të dashur Luan. 9 të monedhës thot, shiko çfarë ke ndërtuar vetë. Mund të ketë përmirësim financiar, më shumë rati, rezultat nga puna jote, ose thjesht ndjesin. Po ja dal. Dhe këtu dua ta bëjmë një dallim shumë të rëndësishëm. Të duash njerëzit nuk do të thotë të varresh prej tyre. 2 të kupës tha, krijo marrëdhënie të barabarta. 9 të monedhës thot, por mos e humb pavarësinë brenda asaj lidhje apo marrëdhënie. Nëse je në lidhje, ruaj dhe jetën tënde, miqtë e tu, interesat e tua, paratë e tua të menaxhuara me përgjegjësi, kohën tënde. Mos e trajto jetën si një dhomë pritje derisa të vi, ta them, diçka si çdo dëshiroj ti, për beqarët e kam. Jeto tani. Lulet mos i prit nga dikush tjetër, blej për vete. Luan, rregullo shtëpinë, dil. Në këto vishu bukur dhe edhe kur nuk ke takim. Sepse një partner duhet të shtojë diçka në jetën tënde, jo të vi për të filluar jetën tënde. Të këtu është dallimi. Për çfarë duhet të hapësh syt, pra, Luan, këtë javë apo këtë periudhë, për faktin se mund të jesh shumë afër një rezultati të mirë se sa mendon. Bota thot mbyll atë që ke nisur. Mbreti i monedhës ruaj atë që ke ndërtuar. 2 të kupës shiko kush të jep, po aq sa dhe merr. Dielli mos ke frikë të shijosh një periudhë të mirë. 6 të shkopive pranoje meritën
Dhe nën të monedhës, në fund, mos harro se vlera jote nuk mvaret nga duar trokitjet. Nëse marrëdhënia është e mirë, mos e testo kot. Nëse puna po ecën, vazhdo. Nëse financat po përmirësohen, mos e rrit mendjen apo dhe shpenzimet. Nëse dikush të trajton mirë, mos kërko me domos. Ku është hileja këtu? Dhe nëse ke arritur diçka që dikur vetëm e ndroj, ndalo pak, shikoje dhe shijoje. Sepse problemi i radhës do të vi vetë. Nuk ke nevojë të kërkosh ti. Nuk ke pse të shpikës sot. Pra, detyra jote për këtë javë të përfundosh një gjë para se të hapësh tjetrën. Absolutisht. Lër me një pjesë të parave në vend që të shpenzosh gjithçka që të hyn. Shiko kush po të takon në mes të rrugës dhe investo më shumë aty. Dhe kur të marrësh një rezultat të mirë, mos e zvoglo, pranoje, shijoje dhe vazhdo përpara. Mos u lodh pra, duke provuar sa vlen. Ndërton një jetë që ta kujton vetë çdo ditë kush je.